Partia Demokratike asnjë shans. Rama mbyll fjalimin me përshëndetjen e veçantë për kandidatët e Partisë Socialiste. Kryeministri Edi Rama shprehur se mandati i tretë i Partisë Socialiste është mandati që do të mbyll reformën e arsim në shëndetësi dhe bujqësi. Sipas tij është e rëndësishme që të gjithë shqiptarët të kthejnë kokën dhe të vendosin për të mirën dhe të ardhmen e tyre. Ai është shprehur se nuk janë ato e mira vetme, por janë shpresa që ka ky vend për të bërë përpara. Ndër të tjera, kryesocialisti në fjalën e tij, duke ironizuar, është shprehur se ato ndryshe nga pala tjetër dinë të respektojnë rregullat dhe t'ua tregojnë qytetarëve që jeta e tyre është më e rëndësishme se fushata elektorale. Rama shprehur se ai dhe skuadra e Partisë Socialiste nuk janë zgjedhja më e mirë, por është më e mira që politika shqiptare ka tashmë. Në fund të fjalës së tij, ai e ka mbyllur me një përshëndetje të veçantë për të gjithë kandidatët, ku e ka cilësuar këtë tenjte si nata e parë e Begat e netëve të bardha deri në fitoren e 25 prillit. Po ofron ora që të shkojmë të gjithë në shtëpi dhe unë u them të gjithëve se unë nuk i kam rënë nga qielli. Se unë nuk kam rënë nga qielli dhe për shumë kënd. Unë mund të kem më shumë të meta se çkam dhe për të tjerë më shumë të mira se çkam. Unë jam këtu bashkë me ju, jo për vete, por për emrin tim, për trashëgiminë më të rëndësishme që një baba u lë fëmijëve të vet. Kujtimin e tij për të nderuar të gjithë ato që para meje, qofshin të një gjaku si familje ose si shqiptar, qofshin të dy brezave më parë ose disa më parë, kam bërë të njëjtën gjë, sepse kam besuar të njëjtën gjë dhe në këtë botë, ku shumë kush mendon se janë të gjithë njësoj, janë ato që bëjnë diferencën pasi ndryshe kjo botë s'do të ndryshonte kurrë. Unë jam së bashku me skuadrën e Partisë Socialiste për të treguar se ky vend bëhet, se puna është ajo që vlen dhe se ato që sjell puna janë ato që mbeten. Pa diskutim që në vetvete as unë dhe askush nuk jemi zgjedhja më e mirë e imagjinueshme, por në realitetin e jetës së përditshme, por më të mirë se ne nuk ka, thjesht nuk ka. Të gjithëve duhet të mësojmë ato që kam parë dhe provuar në të shkuarën. Ato që kanë jetuar në të shkuarën që tashmë janë shfaqur në formë tabori, me një dhëndër absurd për para të thonë jo, shans për të njëjtin program jo, për të njëjtën skuadër jo, shans tjetër për të njëjtën munges karakteri në leadership dhe sjellje jo, të një skuadre që thot sot zbënesër. Jo sepse ne jemi e keqa me e vogël, por ne jemi e vetmja e mirë sa do e vogël që Shqipëria ka sot në politikën e vetë. Partia Socialiste e Shqipërisë më 25 prill do të fitojë në mënyrë absolute dhe do të ketë mandatin e tretë për të bërë Shqipërinë të ardhmen tonë. Të gjithë ne do të bëjmë 4 vite të ardhshme më shumë siç kemi bërë të gjitha vitet së bashku. Ne dim të vetë korrigjohemi, e dim se nuk jemi ëngjëj dhe nuk kemi ardhur për të treguar se sa lart jemi. Por jemi shqiptarë që kur jemi krijuar si parti, kemi pasur të parën Shqipërinë jo me fjalë, por me vepra. Paçi të bardh natën e parë të këtyre 30 netëve të bardha ku shqiptarët do të na japin mundësinë të zbardhim faqen e Shqipërisë, ka thënë Rama.